Francuzi lartë në Bosnjë, i cili është si një lloj guverneri mbi gjithë shtetin, ai ka kompetenca të cilat i kalojnë institucionet e vetë vendit. Ai, do të thonë, i më pashmi, sepse është ndërruar kjo Francuzi lartë. Valentin Inzko. Po, i riu, po ai më pashmi austriaku me priardhje slovene. E nisi këtë, e fakt, e zyrtarizoi këtë ligjin për kundër mohimit të gjenocidit, krimeve të luftës. Mohuarjen, falëse, në bukën fjallët, mohimit të gjenocidit. Kjo ligjë ja hum do dikot një pjesë të madhe të hapsirës manovruse. Në momenti kur ati në sin moment i kërcnohet mundësia të arrestimit apo të procedimit ligjor për shkak të mohimit të Srebrenicës, ai e hub një pjesë të madhe të elektoratit vetë dhe të platformës sin e ka përdorën gjithë të vite. Andaj është kapur tash për këto temat të ushtris, të agencionit të inteligencës shtetërore dhe tjetra ka qenë, treta është agencioni për barna për qka do që tjetë. Faktikisht, ligjet do të gjithë kjo do të shihet në seancën e kuvendit të entitetit Republika Srpskës me 15 nëntor. Nëse kalojnë të ligje, ka indikacione që nuk do kalojnë, përshka se opozita në Republika Srpska, sa do që është nacionaliste, ata në këtë moment nuk dëshirojnë që t'ja japin do dikur platformën me cilin aj do të bëhet politikani më i famshëm sërbë në Bosnje. Se ai i cili e ndoa në Republika Srpska nga Bosnja, sa do të cinike që tingon kjo, do të jetë politikan serb më perëndim në Bosnjë. Dhe ata, nëse nuk votojnë këto ligje, që ti ka përmendur edhe Linda, në kuvend, atëherë këtu përfundon gjithë ky procesi i nisjes së luftës në Bosnjë. Nëse kalojnë, atëherë mund të angazhohen kompetenca tjera të prezencës ndërkombëtare në Bosnjë, qoftë përmes përfaqësuesit lart apo edhe trupave të NATO-s, si atjeve projnë përmes forcave EUFOR. Në gjashtë me forin e Kosovës, po në sasi shumë të vogël. Ajo që du të kemi të mbaj mend, këtë situatë që shumë rëndësishme sa i përket Kosovës dhe Shqipërisë, është fakti se në momentin kur një politikani nacionalist sërb i humb kjo pika retorike kryesore, thelbi retorikës ti, atëherë ai kalon në radikalizim në situatës përmes mjetëve ushtarake, apo kërcënimit të ndonjë lufte. Kjo më ndodhë me Kosovën në momentin kër nëse Vučićit i imponohet që të pranoj Kosovën si shtetë, ai mund të kthehet apo mund të dalë në alternativa ushtarake që ta mirë mbaj për krahin e ti në popull. Një pytjen, në rrasë se të zonë Serbia nisë një luft në Bosnë e Cegovinë dhe përpasoj bashkimi evropianë ose kombët e bashkura... Ka Srpska po nisë. Urna? Serbia nuk nisë në kombët ka Srpska. Lera, tash pytje hipotetike është una. Përpasoj për rolin e saj në Bosnë, qëfar dhe mënyre qofta jo? Dhe bënë sankcione, dhe më thonë, ndalesa në naft, në tjera, në gjëra, po më ndojë si që i ka ndodhë në viteve të 90-ta. Qëfar në ndodhë me vendet të cilat i kanë bashku dogonat me të Shqipëri e Macedonia, në atë kohë, hipotetikisht, edhe, ose që edhe shumë gjëra tjerë bankat për bashkët e kohë. Si do të afektohet Shqipëri e në atë rast? Nuk është në fakt kjo... Ljushka nuk do nisë nga Serbia po nga Republika Srpska. Faktikisht, do diku kur ka qenë në Beograd, në takimin e fundit me Vučićin, qartë si ka thënë se Vučić është kundër luftës, jo pëse e mbroj Vučićin tash, po kjo... Pjesëmarrja e Serbisë në çdo luftë në Republika Srpska do të qante deri të acarimi i marrëdhënieve të Vučićit me Brukselin dhe Vashingtonin.